në oborrin e një shtëpie në fshatin Pëllat të komunës së Podujevës. Rrezet e diellit po rrezonin në plisin e bardhë të Mehmet Latifit. Mehmeti, i cili gjithjetën e ka kaluar në fshatin e tij, tregon dallimin mes periudhave në këtë fshat. Atë përpara janë konë tonë barabartë. Nuk ka pas dikush me konë miliardere, dikush. Ka pas edhe fukare edhe që të njajt janë konë. Madje a i tregon se në Pëllat gjatë asaj kohë ka pasur edhe mjaft banor serb, kundër të tjera shton se marrëdhëniet me ta kanë qenë mjaft korrekte. Mire kena qua dhe në ta. Gjoni kanë qua bashk, bërra kia, kena punu më bashk. Pej... që një 30 djetë që jenë dollë. Ty dhe që ndollë, e kanë shi të kanë deshë të. Të okën i kanë nuar fare, ty ka që në e në qua sërbi. I kanë nuar dhe të okën e që të. Dhe si kanë një kërë. E kështu duke biseduar me Mehmetin, ai nuk la pa përmendur edhe ikjen e banorëve nga fshati. Ai thot se të afërmit e tij i ka rëndu me fjalë. Po jëndon kënd po dhe jëndon. I kam rënu me fjalë që i këthena se ka po shkoni, kujna t'ja leni. Po shkan qef 30 grate. Shkan qef. Se në mëso gjëna pe tokë, pe i kujshive, pe. Apo beson, që jenë aty jenë konë një dhe shpi, një qinë rabë jenë konë. Kur dhe shënë dritë, atë i këshush atë i tarë, se kisha qefë u gëzojshë. Ta është të kohë. Edhe jenë konë shpi anika, jenë konë shpi e minje, jenë konë të fort. Kanë porë dhe slore edhe në qovëllë edhe në... Po, no. Në këtë fshat, gjejmë edhe mullin qindra vjeqarë. E kush tjetër më mirë se Mehmeti do të mund të na tregonte për mullin qindra vjeqar të vjetër në Pëllat. Ma që më, që e për mi një qinë jetë. E po ashtu, a i thëtë se njerëzit gjatë luftës, këtyre mullinve i a kanë parë hajrin. Allahaj, ku që kanë gotë të blu gjinja këtu, këtë luftë. Ka kur disa, kanë bluë, kanë hongërë, kanë pije. Po, po, po. E për periudhën e fillimit të luftës, Mehmeti tregon se në rajonin e Podujevës, për fat të mirë nuk ka pasur shumë vrasje e as dhunime nga ana e agresorit serb. Madje, a i thot se në fshatin e ti, janë vetëm tre banor të vrarë. Ma këna ne që tu dekti në 25 maj. Në shpe? Qëtu në qëtu shpje. Jo së në kondë të tira i këmë posë qëtu. Na që të ndjode, na shko dhe në të i. Një 5 km atë i qëtu i të ndjoshtë. Në të i. Që të këna netë, sa të në ka ngu të kush. U konë është të i e regullë dhe konë. Ko, dhe që shumë. Qëtu që ti ka thuni, janë janë 2-3 dro. Janë shku kam këtjo që u shtiru, kësajte. Janë anë pritë. Janë vro. Djetë mirë, djetë. Kanë lonë shumë, kanë lonë. U dhe dojë. Kanë lonë shumë. E që më dhimën që ta që janë shku, i kanë prejtë me këtë familjen, e kur unë bjenë vendë që ata më dhimën, portë. Se me i prej 23 si kur me e që i kam prej, kur disa me i vetë. E që ta në dhe imë në masë shumëti. Se, dhe ku kam prej të këtuk? Po jo, as ka pas pleçkitne, as ka pas dhënime, as ka pas, se e prorë që në kontë mirë. Madje Mehmeti nuk la edhe pa përmendur historinë qindra vjeqare të masakrës së familjes së Dem Ahmetit. Ai thot se historia e Adem Jasharit është e njëjtë me atë të Dem Ahmetit. Adem Ahmeti konë, shkur i ai Adem Jashari, nuk ja kanë avon hakun sa duhet. Qysh e qmoni ju e tha Adem Ahmeti, është vëllavi kërqysh, jena i në gjyna.
është ndema mjeti 22 robi u kanë ra. 300 shkije janë ra që atë ditë kër i ka ra ndema mjetit. Tha që ka posë vleft, a ratë e vesh ashtë që u kanë ra 22 vetë, a njëtë janë asë tërsë. A asë një me lesë pasu ra. A i më tha. E ja kanë prije. Rabë 22 vetë, ja kanë djerë, në i sënë, për ndjepë. Që shpërtonë me, të nëndonë me atë, u kështë i lidhë që aty kështë abertit të lju. Po nuk umdonë me atë mua. Ndekën e kam posë. Mehmeti nuk la pa përmandur edhe shqetësimin e ti për veriun e Mitrovicës. A i thotë sa su dhe heqë si tonë, nuk e kanë të lejtë, sepse nuk varet as gjënga ta. A i është i bindur se as ndër kombëtareve nuk ju interesan për veriun. Vëllohi së mirë heqë, atë janë veri për në lipin, veri që jetë. Aja vepë. U shpo thonë që me nëjën të një adhonë, po ndërkomtarë të bëllakia i shtjenë. Njëra atu punën e vetë, me i qetsua. Që ka e një ngoshtë atë apaja, pa për ta me veri në atë për ta me. Se, që mua në imën se zara edhe për ta, për u dhe eca. Lajmi.net